më thuaj pak, e ke ndjekur kombëtaren? Patjetër, domethënë performanca e tyre na ka kënaqur këtë vit pavarësisht se tek ndesha e fundit ishte ajo goditja që u mërzitëm, por na kanë nderuar me të gjithë komplet performancën e tyre në European. Edhe vëmendja e emrit Shqipërisë që është marrë rrjetet sociale është diçka e pamohshme që gjithë e kemi vënë re, dhe ka qenë një European plot surprizë. Xhodi vetë për ty besoj. Po. Emocione pa fund, normalisht, me zi prisnim që të bënin gol. Po që ka të veçanë kjo European përveç pjesëmarrje, apo gjithçka lidhet me pjesëmarrjen e Shqipërisë që na ka bërë të përfshihemi kaq shumë? Jo, në fakt jo vetëm Shqipëria. Deri në momentin për shkakun që ishte Shqipëria dhe unë isha tifoze e zjatë me Shqipërinë. Normalisht, unë jam tifoze edhe shumë e zjatë e Spanjës, që mendoj që do jetë fituese në fakt e këtij, uroj që të jetë, se është një skuadër shumë e fortë, ka treguar që ka lojtarë shumë të mirë, ka lojtarë mbi të gjitha të rinj. Kështu që premton shumë. Si e tifozë Spanjës apo të pëlqej spanjollët? Se ka diferencë. Tani unë do ta them të preferuarin tim aty. O, pas të dëgjosh. Jamal. Jamal. Ka shumë mirë, është një vjeçë. Po mirë, unë thash që ka emra premtues dhe pikërisht prej karrierës dhe është shumë i mirë në fakt. Ai është premton. Kështu që për këtë, për këtë që pasi 16 vjeçar që luante dikur ke flamurtari, një farë Romeo veshë. Po, kemi luajtur. Po, është për fete. E un kanë thënë që s'është më single. Po të dyja për të parin. Jo. Po Jamalin të. Po. Jo, nuk kemi. Po le të këtë se ti thonë se s'është single. Sot e kemi gjatë. Ishka trolë, ha? E, në ka trolë Romeo tani. Okej. Profesor, unë doja vetëm një sekondë, se ti mi bënd bukra këto hyret e letua dhe bukdes për to. Tifozeria turke, që pavarësisht le ta quajmë zhgënjim, se ajo siç po ishte ndeshja dhe ata kishin gjithë drejtën të pretendonin kualifikimin, prap tregoi një lloj festimi shumë të veçantë, emocion në këtë European që na ka munguar në tifozët e tjerë. Çka ka të veçantë? Po, vërtet është shumë interesante. Loja në fush, edhe entuziazmi i publikut në shkallë të stadiumit. Edhe u thye edhe një lloj argumenti që thuhet që vendet e vogla nuk mund do bëjnë dot ekipe të mëdha. Tash po ta marrin demografikisht nuk ndodh ashtu, se Turqia është 82 milion, Holanda 17 milion. Dhe deri në sekondën e fundit turqit kishin mundësi të barazonin. Ishte një mrekullie portierit holandez. Për ju dhe për publikun do të them një kuriozitet se si ka lindur flamuri i Turqisë. Si ka lindur? Po, ai flamuri është një flamur i kuq me gjysmëndzën e bardhë me një yll atje. Ka dy versione dhe do t'i them të dyja. Një version që është më shumë një lloj legjende, nga mënyra se si është ndërtuar, tregon që sundimtari i tyre Osmani i parë pa një ëndër sikur nga gjoksi i të dashurës tij, të cilën ai e donte për grua, u ngrit kjo gjysmëna e bardhë dhe i ra atij në krahror dhe mori formën e një peme të madhe me degë të gjelbra që mbuloi gjithë botën. Aha. Dhe pastaj mbi atë hijen që kishte krijuar kjo pemë, kaloi kjo hënza e bardhë dhe ky e mori dhe vendosi në flamur. Në fakt unë besoj një version tjetër që është më shkencor. Një studius britanik, Julius Norwich, ka shkruar një libër Bizanti, ngritja dhe rënja e një perandorie 330-1453. Betejë për rënjen e Bizantit ka ndodhur në 28 maj, duke kthyer 29 maj 1453. Ishte rrethuar Bizanti dhe një ditë përpara i gjithë populli bashkë me perandorin Konstantinin e 11 ishin betuar që do ta jepnin jetën, por nuk do ta dorëzonin dot Bizantin, do të thënë Konstantinopolin. Konstantinopolin e famshëm, po. Dhe kështu ndodhi, betejë u bë e tmerrshme. Përgjakshëm. Ishte hënë duke kthyer martë. Dhe në një moment disa ushtarë që ishin rekrutuar rishtasi, se kishen këta që shkonin me pakesë, jo ushtarë të rregullt, po rinin në një kodrin edhe po shplodheshin. Ishte gati në agim. Edhe atje hapet një derë e vogël që dalin disa tregtarë nga Gjenova që jetonin në Konstantinopoj. Po. Këta e pan këtë derën, u futën dhe kështu ra Konstantinopoja. Meqë atë natë kishte një ëmz në qiell, Mehmet i dytë që e mori Konstantinopolin urdhëroi që hënza të zbriste në flamur. E kënd ndodhi? Me që ishte e martë, e marta u shpallë dy herë sipër drekës.
Jo. Asaj, dëgjoj, imagjinoni se do të ishte diçka, por më thotë vetja si panelin rreth 4 orë tek. Se me komplet këtë teorinë e bukur, momentet historike janë shumë bura gjithë ato gjë. Zemër, kemi pak të gjithë gjërat këtu. Sot kemi një band muzikore Kapital që do doja ti prezantoja zyrtarisht. Edhe ti Romeo dhe grupit. 10 second improvisation. Kemi këtu katër skuadra me gjysmën finale, Manush, se cila në mënyrën e vetë të lojës. Romeo, kush mendon se është skuadra më e favorizuar e këti european nga këto të katërta për ta fituar këtë? Po, për ta fituar, e di që ke një simpati ndaj Holandës? Po, unë jam, po të shohësh në Shqipëri, të paktën gjithë prindrit tam, babalarët janë me Holandën. Sepse në atë kohë, domethënë holandezët kanë qenë më të mirët edhe ne në shtëpi jemi rritur me këtë frymë, luan Holanda, duhet të fitojë Holanda, edhe pse nuk njihnim lojtarët e Holandës. Kurse sot un prap ngelem me Holandën, pa njohur asnjë lojtar të Holandës, shpresoj shumë të fitojë Holanda. Shpresoj shumë të fitojë Holanda, sepse më bet shefi, domethënë që të gëzoj për hir të shkuarës. Kjo është gjithë logjika ime. Se Holanda ka pas disa val, profesor. Ka pas Cruyffin valin e parë. Cruyffin, Gulli, Van Basten, Rijkaard, ka pas urtisa për këtë Van Persie, në mani men që ishte dhe një fund qa lojtari ka qenë. Lezi, o nishtë të leroj Van Persie. Pasaj, kise Bergkampe, Overmars, ka pas pa fund nga këta që i kanë zirë. Edhe ta më lojtarët bëjnë gjyrë, a i me syze juves. Davids. Pa i tjetëri për Sedorf. Sedorf, ka pas ai shumë atërë, kapital ti nga kjo kaqë me qemi, këto katër skuadra, se tani Shqipëri nuk e kemi. Kapital, bu me Hollandën, kalla. Unë menaj që Spanja është ekip favorite për me fitu dhe rita shaka të regu, edhe realisht menaj që Spanja do fitoj, si jam fan me asë njënër për ekipet. Po me qa shef si loj? Po vetëm se Spanja më ka duk që ka të regu loj ma kualitative. Në fakt, që anë e ka Spanja. Luan, bukur, po ato... Si parashikim, se. Ato franceset shumë të fort bukur. Profesor, ti si shef të përbadhje tjerë? Qa kultura shumë budistike në përplasën, se dërta një... Spanja është çik dyshë tjerë atë asnjësoj. Nuk ndodh që të fitojë ajo që është konsideruar si favorit. Në fund ndodh diçka krejtë e habitshme dhe të thua, si se kisha vënë re përpara. Pra tash i bëjnë kalkulime, cilat nga ekipet kanë shënuar më shumë gol nga loja. Franca për shembull nuk ka shënuar gola nga loja. Franca më duket sigurisht e fitoi kota, ose më mrzit tani kujtova, më mrzit shumë për Portugalin. Shumë fare, keq fare. Mua më duk sikur hyri kot Franca, them drejtën, vjen keq për gjithë ata që janë me Francën dhe po na ndjekin tani gjithë miqtë e mi. Po që unë mendoj që Franca e mori kot. Do të them, shumë gjinaj se ndeshë. Ajo që nuk e dha asnjë që pritet. Jeni dakord me mua? Jo. Jo. Matet se cila është mbrojtja më e fortë. Franca. Mbrojtja më e fortë është mbrojtja e Francës. Në fakt aty nuk klen edhe. Pastaj matet mes i fushës që krijon. Cilin mes ekipe ka mes në fushës më kreativ? E ka Spanja. Pastaj matet talentet që bëjnë ndryshimin. Edhe këtë e ka Spanja. Pastaj matet portieri. Gjatë lojës edhe në qofë se shkojnë me penalti.